Në poshtur gjykatën kushtetuese. Një akt që do përbënte atentat të vërtet ndaj kushtetutës dhe një goditje mshire për luftën kundër korrupsionit. Çfarë thot neni 70 i kushtetutës? Deputetet nuk mund të kryjnë asnjë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasurinë të këtyre. Ortaxhas ka me burrin e vet kanë fituar statusin 5 milion të investitorit strategjik. Ortaxhas ka inkriminuar kunatën e saj amerikane si ortake në këtë aferë. Olta Gjaçka me këto veprime e ka vendin në burg dhe vetëm në burg. Dhe tani kërkon të shpëtoj Gjykata kushtetuese në këtë rast ka kazusin më të qartë dhe pikrisht për përpjekjen që bën parlamenti për shkelmuar kushtetutën. Ajo duhet t'i dali Zot kushtetutës. Të mendosh se të shpëtoj Olta pse Edi Rama nuk lejoj që të vi në parlament kërkesa, nuk ka talje më të madhe me qyetarët shqiptar, nuk ka dëshmime flagrante të implikimi direkt të Edi Ramës, por në këtë rast edhe të atyre që mund të mendojnë të gjykojnë në këtë mënyrë. Ky nen është një nen i artë në kushtetutën e Shqipërisë. Dhe në qofë se bie ky nen, bie çdo gjë në luftën kundër korrupsionit të vend dhe mbetet vetëm vrulli, guximi dhe urrëtia e qytetarëve ndaj këtyre qeveritarëve kriminalë, në vjedhje për të dhënë përgjigje. Ç'po ndodh? Po në këtë fushë.